Më shkruan i dje 8 eurodeputet partive popullore, jemi të tronditur. Për çfarë? Do t'ju bërgjigje me shkrim. Po për çfarë janë tronditur? Që ne do rivotojmë sot një ligj që e ke votuar para 2 javësh, dhe për cilin Komisioni Evropian është shprehur, si mund të presim ne Venecia, deri në 10 vjetor, ndërkohë që ligji ka kaluar 2 javë për para. Këtu s'jemi duke kaluar një ligj të ri. Këtu do kalojmë pikë presje ligjin që ke kaluar 2 javë për para, pas një procesi që ka marrë vite. Për çfarë janë të tronditur? Nuk e kuptoj. Nuk arrita kuptoj. Ose më saktë e kuptoj shumë mirë. Janë të keq informuar qëllimisht, duke shfrytzuar edhe marrëdhëniet ndërpartiake. Dhe pastaj thonë, zoti kryeministër, ne shpresojmë ti të vësh interesat e Shqipërisë të parat. Pa diskutim, dhe prandaj jemi këtu për ta rivotuar këtë, sepse interesi i Shqipërisë është që sot kjo të rivotohet. Pikë dhe presje, pa asnjë ndryshim. Ky është interesi i Shqipërisë.